Pashtu Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'an, وَمَا كَانَ هَذَا الْقُرْآنُ أَنْ يُفْتَرَى مِنْ دُونِ اللَّهِ وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ الْكِتَابِ لَا رَيْبَ فِيهِ مِنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala thot, nuk është e logjikshme të mendohet se ky Kur'an është i trilluar, e kanë nxerr njerëzit, apo është prallat që shkan thonë. Pas, do të jashtë Allah subhanahu wa ta'ala, por ky është vërtetues i asaj, cilët i librave të shpalljeve të cilët erdhen më herët, Teurati, Zeburi, Injili, fletushkat, do të kjo është të vërteton, vërtetues Kurani, për ato që janë kanë më herët Allahu të ndershëm, dhe të regon Allahu subhanahu wa ta'ala për libra të cilët janë konë majrët që i kanë falsifiku, që kanë shti shtërmbrime, otë ja kanë ndru kuptimin, kanë bohile në ato librat të cilët janë konë maherët. Dhe Allahu subhanahu wa ta'ala të regonë që të banë qarë, o të fësilel, otë të banë që të regonë ti ka obligu e sendet, ato të cilët i obligohen shoqërisë, ummetit, dhe ja ka leju sendet që janë halal dhe ja ka bë haram sendet që janë haram. Do të thotë që kjo është Allah të ndershëm e qarë, që Allah subhanahu wa ta'ala në këtë libër që vinë lajmet, jënë lajmet të vërteta, se jënë prej Allah subhanahu wa ta'ala që nuk ka dyshim në këtë. Është prej Zotit të botrave, ki liber, është ki liber i cilja është gjëgjikon me të drejt, është që të nga ka të regu për lajmet, për sendet të cilët dhe të vinë, a nuk jam prej shenjave të kiametit që ka të regu Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe është për lajmet të cilët kanë kalu, që nuk e ka ditë pejgamberi alayhi salatu wa salam, do të thotë kjo është gjykim të cilë është mes njerëzive, dhe që e kënaqë Allahun subhanahu wa ta'ala me normat e Kur'anit dhe sunetit pejgamberit alayhi salatu wa salam.